Romeo Hara nxjerr fakte që fundosin Metën, mbllaçitje në gojën e tij. Juristi Romeo Hara ka folur për aferën Cezdia dhe hetimet e SPAK ku kryetari partisë Liris Ilir Meta u paraqit në SPAK në cilësinë e personit në DNI. Ai nuk thot se në dukje dukej se nuk dinte çfarë të thoshte për momentin, nëse ishte thirrur si person në DNI apo nën akuzë. Ishte një mbllaçitje në gojën e tij, u kuptua që kishte të bënte me këtë çështje. Hyri dhe doli duke përmendur emrin tim, ndjen rrezik për këtë çështje dhe thot për të trazuar ujrat. Kara deklaroi se kjo çështje është kallëzuar prej tij në vitin 2017 në prokurorinë e krimeve të rënda dhe se çështja e privatizimit të CES është hetuar ka disa vepra penale ku ka të kallëzuar 14 veta. Mundësit e mija të jetimit aq ishin, ato që janë të pak kundërshtueshme, nuk ka dalë ndonjëherë Berisha ta trajtoja të dosje. Uroj që SPAK të gjej fakte të reja dhe të rihap për gjykim që në shkallën e parë, kemi të bëj me një vjedhje të organizuar nga klasa politike të një pasurie kombëtare. Sektori energjetik shihet si lom, kemi parë se si kanë hyrë dhe kanë dalë miliarderë. Kemi bashkulltar të Ilir Metës si dritan prifti që e kam kallëzuar që në vitin 2010, lidhur me këtë aferë. Unë kam arritur të krijoj dyshimet arsyeshme me fakte që ky person bashkë me bashkëpunëtorin e tij, Kastrioti Ismailaj, kanë hyrë në një aferë me palën çeke. Në atë kohë, prokuroria ka parë në mënyrë të kufizuar objektin vetëm për mashtrim të Ismailajt. Kanë marrë të dhëna se prokuroria ka tentuar ta mbyllë dosje në periudhën 2015-2016. Kemi parë emisar të Metës që kanë shkuar të takojnë Ismailajt në burg me mesazhe të zeza, por kjo dosje ja doli që të mbijetoj. Koha e gjatë e mënyra si po thiren persona tregon se po i hyrë në themel çështjes. Thaj!